Në gjatë vendjes, në CZ, si që quhej ai spital famkeq, Gjemajl Regjën e trajtuan me barëra antidepresive. Kjo situatë e rëndoj edhe më shumë, por ai nuk dorsohi kur para fatalitetit. Edhe nga myku dhe errësira e mureve të burgut, mundohej të krijonte shpresa për jetë. 84-ën, Gjema ishte në burg, unë ishte i fejuar. Edhe u duke me krymja ceremonite e martesës, edhe ne ka shumë i leta tani nga atje. Për dëshira atina, ishte që na ta bërë një dashën të madhe, me shumë dasmorë, për hirë të kohës. I dashur Bac, si e me shëndet, me punë si po kalon, fëmijët si janë, apo mësojnë, për Naimin më trego, apo uthton, apo po banon, thuaj Naimit, mëso e mos hum kohë të lutën. Më tregua gjatë vizitës se edhe 3 javë kishin dasëm, Bac u gëzova pa mas, me erdi shumë mirë, urime u qoftë të gjithve, qifti ri u trashëgofshin, juro jetë të gjatë dhe të lumtur. Ju lutem bëjeni një dasëm të madhe si me qenë edhe unë në shtëpi, as pak të mos ju brengos fati im. Në vitin 1985, kur Gjemajl Regja doli nga burgu, masat represive të shtetit Jugoslav ishin shtrënguar edhe më shumë. Pas plojës së madhe 81, popullësia shqiptare ishte vënë para dilemave eksistenciale, të ngrihej për të u çliruar përfundimisht, apo të shtrinte qafën e nënshtrimit përgjithmonë. Gjendja duke e pashpresë. Nga një burg i vogël, Gjema doli në një burg të madhë. Gjemajl Regja sërish i vuri kontaktet me shokët televizjes ilegale. Ishte koha kur popullit i duhe i bërë e ditur se përballja vendimtare me pushtuesin serb nuk ishte ditë e largët. Tani më, ai ishte burri i pjekur dhe shfrytëzonte të gjitha tubimet popullore e familjare për t'i promovuar idetë dhe planet televizjes çlirimtare të Kosovës. Gjemën e kam njoftë edhe më herët përmes motërësime të ndjerë Savrijës, e cila ka qenë në klasë me Gjemën. Ai ka qenë një njeri shumë i gjallë që nuk është nalë askund, por është mundu të ju delë ndim shumë familjeve, shokëve, dashamirëve tonë dhe sidomos antarëve të kësaj vije. Prej vitit 1986 deri në vitin 1993, edhe pse janë pak vite, janë prapërse 7 vite, por janë vitet më të bujshme, vitet më të vullme, më të vrodhshme të angazhimeve kombëtare. Dhe gjithë ato aktivitete e kanë dorën e veprimtarisë edhe të angazhimit të Gjemajl Regjës. Në ato vite, ne kemi shkep trakte, pamflete, kemi shkru parola, jemi marrë me furnizim të armatimeve dhe ndarjeve të armatimeve në për baza ilegale, ku një bazë shumë e rëndësishme ka qenë edhe shpia e Gjemës në Papaz. Gjatë kësaj kohe, veprimtaria politike ilegale në komunën e Therandës ishte lidur ngushtë me Gjemajl Regjën. Ai ishte çdoherë në ballë të aksioneve, si në sigurimin e bazave ilegale, në shpërndarjen e armatimit, në organizimin e veprimtarëve të rinj të ilegales e shumë aktivitete të tjera. Por në vitin 1990, Lëvizja pësoj një goditje të rëndë, vdekjen e parakoshme të veprimtarit dhe ideologut Fadil Vata. Kjo vdekje që goditje edhe për Gjemajl Regjën, sepse ai mbeti pa njërin nga shokët e tij më besnik. Këtë goditje të madhe e përjetuan të gjithë në bashkëpunëtarët të Fadil Vatës dhe sidomos Gjemajl Regja, që ishte njëri ndër veprimtarët e ilegalës të asaj kohe, i cili i njihej shumë mirë dhe kishte bashkë vepruar shumë mirë edhe me Fadil Vatën. Prej ditës së parë, kur është marrë vesh vdekja e Fadilit, Gjemajliu ka qenë prezent në familje dhe me shokë për të shprehur mbushllime, për të pritur dashamirët, bashkëpunëtarët, miqtë, të gjithë ato për të pritë. Do të thotë jo më pak se 15 ditë para se të bëhet varrimi, aty kemi qenë. Pas marrjes me dhunë të atyre pak të drejtave që kishte Kosova me kushtetutën e vitit 1974,
në 27 mars të vitit 1989, populli i Kosovës u revoltua atë shumë sa që i duhej vetëm një shkëndije vogël për të shpërthyer. Shpallja e deklaratës së dy korikut nga ana e delegatëve të kuvendit atëhershëm më dy korik 1990 për Gjermani Rezhën, që një akt patriotik dhe një pjekuri e vullnetit të shqiptarve drejt luftës për çlirim nga Serbia. Ndonë se nuk ishte në praktikën e ti, atë dit Gjemal Regja vendosi të shkonte në gjami, sepse më dy korik qëlloj të ishte edhe dit Bajrami. Qëlimi ti nuk ishte falja e Bajramit, por sensibilizimi i malësorve që të dilin në mbështetje delegatëve që e kishin shpalur deklaratën e dy korikut. Fjalimi James më dy korrik 1990 në gjamin e Budakovës shkaktoj jehon të mave. Të dashur besimtar, sot kemi fest të dy fisht, festën e Kurban Bajramit dhe festën e Republikës. Me këtë i adham grushtin më të fort pushtetit Jugoslav dhe u treguam qetnikve, Miloševiqve e tradhtarve të popullit se ne jemi zot në këtë tokë të larë me gjak. Delegatve që na dhuruan gëzimin e pritur me shekuj, u themi ju lumt, halal gjini i nanës shqiptare. Në vitin 1991, Gjemal Regja u martua me Bukurie Kokollarin nga Budakova. Martesa e tyre zgjati shumë shkurt, vetëm 7 vjet. Por, për ato pak vite, ata ndanë së bashku shumë dashuri dhe shumë respekt për njëri tjetrin. Spre ditës parë martesës, kam ditë që fati jonë është lidhë në fatin e Kosovës. Shpeshe kisha dëshirë në ditë më shumë rrëtë aktivitetën të nalit. Jeta jonë bashkëtërë ka qenë shumë e shkurtër, për ajnë pa përsutit të e gjutë edhe në të rëfama, i legalit, me luftën, më vëllë edhe në plagose, në fondë edhe në rëdikën, përvec si bashkëshorte, kam shërbimi edhe si ështarën, dy djetë tarën, që ndenjë dy bagjimë. Kanë qenë shumë të vendër, kur nisi lufta, orë e bashkë të vendër, la i konsideron të ata në shtarë të ti. E për cikën, që ndërisën, së di a i kara dy ose tri herë në pa, që të qëtë ku pak lindë, e a i unë duke në konë një aftë. Unë e këmë pas 5 vite me rrëmjën e babës edhe më këtuat si minja dhe që isha gjdo më rrëmjë, unë isha me këtu që mësë me arru me freskuat rëpëtimet e tina që mësë me arru edhe ndërtu dhe ishtë të me qënë një rast kër jemi konë në pshat edhe aty ofër rrugës është të ndollë një kërë më këtu që baba në këqeve dherën po e kalaj si për dherën saj bisetun të qëkatërën edhe kur u këthym në shpe i tha nëllës qënë prej nesër ka me dollë ma kur e ka marrë uniformën krejtë të eshen që sa mje përrin pjesha pas të dobet i kanë thonë kështu se u kanë bëllë maj nuk ka maj voglin pej vas njëve edhe qdo kujtem që qdo që maj men tina qdo razë e dit më këtur shtu si nga përmjegull që ose i ka ba tjerë me qesh ose e kon në pet duke qesh e ka pas një një omarë të mjen. Të mbledhjes së katërt të përgjithshme të Lëvizjes Popullore të Kosovës që u mbajt në Prishtinë më datë 28 e 29 korik 1993 ku ishte marrë vendimi për fillimin e kryengritjes armatosur, shumë veprimtarë të ilegales u dekonspiruan dhe policia serbe u vu në aksion. U burgosën shumë, ndërta dhe Shefki Muqa, Hysen Gega e Ilaz Kadolli, me të cilët Gjemal Regja ndërvepronte shumë ngusht. Në këtë kohë, shtëpia e Gjemal Regjës në Papaz u bë njëra ndër bazat kryesore për strehimin dhe mbështetjen e veprimtarëve të ilegales. Indihmuar nga dy shokët e tij të veprimtaris, Haçif Kadriaj dhe Ali Kadriaj, Gjemal Regja u bë streh e krah për ilegalët që ndiqeshin nga Serbia. Ai strehoi Murat Bytyqin, Muharrem Ilshanin, Gjemal Rudin e shumë të tjerë. Takimi jam i fundit me Gjemën është me 5 gusht të vitit
1993, kur veç ishin burgosur shokët tan në Prizren, Basi Hysen, Hysen Giga dhe Ilas Kadoli dhe para prakisht profesori Behedin Allaq dhe mu më kërkonin. Dhe unë u nisa të kaloj në Përbijesh dhe të kaloja në Ferizaj që prej aty shqeja mundësin për me dal ilegal në Maqedoni. Dhe kur shkoj në shpinë e gjemës, a i gëzohet pa mas që mëshe. Dhe unë i tham jojo, mos u gëzohet, se dhe mu po më kërkojnë, se shokët i kanë mbyllë. Ata i këshin mbyllën me tre gusht, ndërsa neve në kërkun me katër gusht për me në burgosë. Atëherë, as kusht tjetër, pos gjema është marrë me për cilën time deri në Jezersë, prej papazit, dhe prej aty ka organizuar dhëndrën e ti që të na për cilën deri në Ferizaj. Njërin për atyre aksioneve për arrestimin e këtyre veprimtarëve, kanë policia sërbe kanë ndërhyrë dhe në familjen e Gjemal Udit në Savrovë, dhe ai për fat atë mëngjes kur kanë ra policia nuk është gjetur në shtëpinë e tij, dhe kur ka kuptuar se veç policia kanë ndërhyrë në shtëpinë e tij, ai ka shmangur rrugën dhe ka ardhur te unë në Reçan. Me idejnë që aty të strehoj të unë. Situata në Reçan, dhe më thë atyre ditë, ishte shumë e nderë, kështë levizje të mëdha të policisë. Kemi bërë rrugën tërë ditën, dhe më thënë, në përmale, dhe në mramje kemi më rej në papas. Gjemal Rudi, tha, duhet ndarmi të Gjemal Regja në papas. Aty për herë pare kam njohë Gjemal Regja, edhe pas i kemi hyrë në odën e ti, pas një copë herë ka një vllai i tij, Jetullahi, dhe tha që qëndrimi aty ishte shumë rrezik, domethënë, sepse policia serbe po throdhonin rrugës për s'ka shtëpi shtyrën në papas. Pas një copë herë, Gjema në ka marrë, domethënë, prej papasit dhe në ka dërguar në Krushtisë të Epërm të Haqifi, Haqif Kadrije. Dhe aty, në shtëpinë e Haqifit, Gjemal Rudi ka nejtë disa ditë, kurse unë edhe Gjemal Regja i kemi qëndru afer, dhe më thonë, deri sa të marrim kontakt edhe të zbulojmë rrugën për deri në Jezersë. Edhe Gjemal Regja ka kërku informacione se si qëndron puna e rrugëve të Bjeshkëve për të shkuar deri në Jezersë, po ashtu edhe unë, domethënë, kemi hulumtuar se si ta përcjellim deri atje. Bashkë me Gjemal Regjën edhe Haqif Kadrijen, pas disa ditësh, kemi siguruar rrugën dhe e kemi dërguar deri në Jezersë, dhe pi Jezersit, pastaj Gjemal Rudi, përmes një lidhje që doja emja ka siguruar në Kaçanik, ka përsyer kufirin në Maqedoni, dikon në Qafthan dhe ka kaluar në Shqipëri. Lufta, dita për cilën Gjemal Regja dhe brezi i tij çlirimtar kishin punuar në vite, erdhi. Krismat e pushkëve çlirimtare nga prekazi nuk vonuan shumë. Në muajin qershor të vitit 1998, ku njësitet e para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës zbarkuan në Budakov, pika e parë e kontaktit që kush tjetër pos Gjemal Regjës. Kishte ardhur koha që të pastroheshin pushkët e ilegales, kishte ardhur koha e luftës ball për ball. Në vitin 1996, kur profesor Shefki Muqa ka dalë prej Burgu, kishte kontaktu me Gjemal Regjën, ku e kishte porosit që në teritorin tonë, domon në teritorin e Budakovë, Krushicë, Papaz, Muhlan, Vërshes, Krushicë e Epër dhe Lagjën e Rëshanëve, ta gjenë të kontaktonë me ka një përfasos Gjema, me gjithë ka një përfasos, edhe me fillu organizimin pak ma radikal, organizimin për luftë. Ku ka në ardhë në vitin 1998, sa di Karlitjoha me shokët e ti të deleguarit e shtabit përgjithshëm për me formu ushtrinë qirëntarë të Kosovës,
terenin e kanë gjithë të pregaditur. Në Budako, komori me 25 shoshor, me 3-4 ushtarë, jo ma shumë, dhe kemi ardhen në udën e Sadriku Kollarit. Në udën të cilin shumë herë Gjemali Regja kishë qenë me kadrim dhe në veprimtarit për bashta ilegale, me Aqifin, me këta njerës në Budako dhe në Rafin, dhe me datën 26 qërshor, jemi bashkuar të gjithë në atot dhe kemi themeluar strukturën e batalionit të dytë të brigadës 123, që atëherë në fillim është qytë batalioni Budakovës. Aty ka dhënë një kontribut madhë Gjemali Regja. I ka parapri veprimtaria aktive dhe popullën nga ilegalia e maharashme dhe të themelimi i batalionit të dytë në Budakovë. Kjo strukturë është themeluar në odën e Sadriku Kollarit, ku ka qenë iniciator dhe përgatitja nga Gjemali Regja. Në këtë mbledhje caktohen edhe detyra dhe përgjegjësi. Mua më mëroj në atë kuptim ata të gjithë bien dakord që unë të jam komandant i batalionit për shkak një urive të artit ushtarak dhe Idrizi Sinaj, zëvendës komandant i batalionit dytë. Për çështje operacionale kemi caktuar Sadrin Mullahun. Për çështjet e sigurisë dhe të zhvillimeve në teren ka qenë Gjemali Regja. Gjemali Regja ka njoft citatën shumë mirë, ka njoft njerëzit shumë mirë, ka njoft rrjellat shumë mirë. Kemi caktuar vendin e rekrutimit në shkollën e kokollarëve. Kemi vendosur flamurin, pas pak dite, u bën një numër shumë i madh. Nuk mund të them që ka kaluar 2 javë, por na kena pas një betej pas 6-7 dite. Në 26-in e kemi themeluar me 3 dhe 4 korrik ka pas betej. Në betejën e dytë kemi qenë bashkë të varrët e Sallauve, unë, Gjemali Regja, dhe kështu që kur bini granat, sërbë me tankë që gjujta, bje shumë ofër Gjemës, dhe ajo fuqia granatës e ka kritë tanë. E ku jam këthyu në me po a Gjema, ku ashtë, nuk më po kur gjëve që ku pa një grobë që ka bo. E ka bo granata dhe kemi mushë pushë, kemi kemi thonë a e në gjendë me gjujtë. Ka thonë me kryu po, po, zoni ju kështë ndalë krejtë se aje fuqia e prelës ja ka determinu zonin, ja ka ndalë zonin. Dhe ne t'ju thonë atina t'i rikëtu në kode në mbrun edhe nga mra, pa na përfutmi në molan dhe poshtë të forcat sëve. Kur kemi mri poshtë ka vrejnë vaj, se që shka orë, kom t'i punonin, dur t'i punonin, e përdojt të armën me full smutën. Po ishte aqë i përkushtu, aqë i gaqë që më përvedon jetër. Qershor 1998. Zjarri i luftës së ushtrisë shtirintare të Kosovës mori hov. Qindra mira djeme vajza u mobilizuan për luftë. Malet e Budakovës, të Grajçevcit dhe Jezercit u ngushën me luftëtarë. Ata, më shumë se sa armë e municione, kishin gatishmërinë për të luftuar deri në fillim. Shumica e ushtarëve vullnetar ishin të rinj e të papërvojë për luftë. Atyre u duhej prirë burrat e sprovuar të rezistencës. Gjemal Regja ishte zëri autoritativ dhe guzimtar i luftës. Kishte një jetë që po priste ditën për t'i prirë djalëvis në luftë. U emrua komandanti i kompanisë së parë, kishte nën komand togën e lagjës Hoxhaj, togën e fshatit Krushicë e Epërme dhe togën e Llanishtit, ku dhe qëndronte me një grup luftëtarësh. Aty u vendos një pikë zjarri për forcat e ushtrisë dhe policisë serbe që do të vinin nga drejtimi i shtimës. Shkolla, kur dikur kishte mësuar Gjemal Regja, erdi dita të bëhej depo municioni e ushtrisë së Kosovës. Për këtë fakt, Gjemal Regja ndihej shumë i lumtur. Për pak ditë, rradhët e kompanisë së tij u ngjeshën fort me djem Petrita. Në gosht të vitit 1998, Gjemal Regja, komandant i kompanisë, ka biseduar me komandantin e batalionit Sadik Aletian, që të mbaj një takim me njësitet të cilat vepronin në teritorin tonë. Si që ishin kompania në Greqesë e uheqën nga Jetullah Qarja, alias Guri, kompania në Raucë e uheqën nga Isak Musliu, alias Qerqizi, njësitë i batalionit të Jezersit e uheqën nga Imri Lazi, alias Feri,
dhe ashtu edhe është bërë. Janë njoftuar të gjithë, është vendosë që takimi të bëhet në fshatin Llanisht, ku një koqeri ishte komandanti kompanisë Gjemal Regjaj. Të gjitha njësit kanë marrë pjesë komandantet e tyre me ka dy përfaqësues. Edhe aty është vendosë që shkolla e Llanishtit të bëhet një depo e përbasht e armatimit, e ushqimit, e veshmbatis, e gjitha gjana që ka nevojitet njësite të cilat vepronin në terenin tonë. E pse jo në të ardhmen duke ju përshtatës kohës hapsire edhe mundësis të bëhet edhe një kazerm ushtarake. Në atë kohë Gjema e ka shkru edhe një letër ku i ka kërku nga bashkëluftetari, bashkëveprimtari i ti Fadil Ndrecaj që t'i asilte një palë robe edhe emblema të QK-s dhe një gjyksore. Arsyeja pse ka kërku, ka qenë kërkesë simbolike e komandant Gjemës për arsye se ushtarët të cilët shkonin për të marrë armatim në Shqipni nuk kishte dëshirë me i ranu me diçka tjetër, por me ata. Mirë po, nuk arriti që a dërzonte letrën aty në njerëzve të cilët shkonin Shqipni për arsye se ofenziva e bonit vetin me 23 gusht, kështu që letra i kam vetë në gjepë. Përveç komandanti kompanisë së parë, Gjemal Regja, bë dhe instruktori kryesor i shtrirjes së njësiteve të reja të UÇK-s, të cilat më vonë e formuan zonën operative të Nerodimës. Luftëtarët e parë të kësaj zone, instruksionet fillestare operative i morën nga komandanti Gjemal Regja. Nga kryemiri, mua më kanë rrugën në Ronsë me Elmer Qisën. Atë në ata ka ordën një Llanishtit në Kapush në Kletianin, në ka morë me një natën, në ka punë Llanishtë. Për hëtë parë, atë të më parë, komandant Gjemën, i zimë nga pështipit hëtashme, se ka qenë një komandant për të petë shumë i matën, i dashur me zdo kanë. Gradualisht, me ka prit nesit, se kush jam të kjam, dhe për të regaj kështu. Tha, po e një thë një bërë Gjemalin, është bërë Gjemalin, është kërë përnë në vjetë, që për në njëriut. Atëherë, vëzurë dhe ma tjepër, se nga ka pas ka punë. Tha, të gjitha të shukë që ishën të Llanisht, ishën shukë të ne. Mursiri me Gjerdo, ishë se disë e divu, që gjithë që kanë qenë kështu për në njëriut, tingje shumë shukë që të, atëherë, me dërtit që jamë këna boni punë, zboshku me komandant Gjemën, gradualisht nga bada ushtrimi atë, gradual poshtë vajkoni barok, edhe kanë qenë në shejtëore. Po aty kanë qenë të gjitha ta shumica e ushtarëve që kanë qenë aty, i lakon pak përgatitën. Pa tjetë të shumë shkun poshtë e barokat, e bon servitin. Nga aty, atë të kanë shkun papa, se nuk ishë mundësi vendet tjera ku me shkun, nuk papas në pashu edhe në Gjaron, e bile bretë në atë baroka ka qenë edhe shumë ushtarë që kanë bon shemë roje, edhe kanë shyrë pika se kujshimi. Aty ka qenë dhe vaj, komandant Gjemës, jeta që nga ka shërbyrë shumë herë, atër në atë ishëm të më përgatitën për me rarë jezet me zonë pikën. Shkumë të në nërë me qësë ramë, edhe aty u përgatitën të gjithë mështëria, disa me traktora, disa me kjerë, edhe kanë shkumë në zonë pikën jezetës. Nuk ka shkumë të nesit, o konë ofenziva e fort jezetës, kur në zmiu zmojni u rarën. Dhe aty, kur kanë dëgjue komandant Gjema që jam i plegosëm, ka ardhëm ka vizitue, dhe më boni për hajë plakën që e këmë marrë. Ashtë fa ndesh këmë komandant, edhe që aty kremi se du pak, edhe këmë thonë, një kërkes e kam komandant Gjemi për i teja, thash ka ko, thash unë e familjën të jemi e kam për e njën, e kam gruën, e kam qikën, e kam djali. Thash ako më si unë që u dhere atje, tha bënë gotit se unë e tha kam atë që. E kam marrë njënën, një atë matë, dhe bomba, edhe ka ardhë aty, më kam marrë muhë, edhe që i këmë dhejme, më kanë qënë kërëmër. Pozicionet e para që e kanë ndërprej hymjet prej Petrovës dhe prej rrugëve kryesore që vinë prej Shtimjes edhe prej Jezercit, kanë qenë të vendusa prej komandant Gjemës. Në korrik të 98-ës, e një grup i cili është vendos cili ka tentu mu vendos në Jezercë,
ka ardhur prit dikun te fshati në Redime dhe janë është ka dashmor Nazmim Zmali, është pavos komandon Ferri, një grup rreth 30 veta, janë kthyer dhe janë e komandonti bashkë me Vacin Jetë, Vacin Jetullah, e ka vendos mos a kujtoj një emër të Odaj Azemi, diçka kështu, ka qenë. Edhe për ato është kujdes për gjitha çështjet për ata, për çështjet e ushqimit, bashkë me Vacin Jetë, për çështjet e trajtimit mjekësore dhe për shumë gjëra derisa ata e kanë rimar veten për më shumë të vendos në zonën e Ezersit apo më vonë në zonën e Redimës. Në muajin gosht natë të tetës, një ditë Gjema kishte shkuar për vizitë në fshatin e tij në Papaz për të vizituar prindrit. Kur është thy i kishte marrë me veti djemt e tij. Qëndrimi kishte 5 vjet, ndërsa Lugaxhini 3 vjet. Po për një moment ka arë një dikush edhe i ka thonë Gjemës që të ka kërku komandant Guri në fshatin Greqes. Atëherë, së bashku me ta jemi njësë për Greqes edhe kemi shku me të arritur në Greqes atje, kur kemi i mrena, kemi taku edhe komandant Kumalovën, ishin konë së bashku me komandant Guri. Aty kemi qëndruar për 2 orë rresht, është bisedu për një bashkëpunim, për një organizim, për një bashkëpunim me mes njësitë. Për një moment është ndërgju një zë ku është kërku mobilizim, do manë sepse forësat të sërbeve që këshin fillu levizet në qafën e Durrës, edhe kur kemi shku në pikën e parë, kemi qëndru deri sa është vërtetu që ata nuk kanë dërmend të nisën, jemi këthy për në manisht. Edhe gjatë rrugës i këmë thonë, komandant i kemi lonë shtarë vetë, ta po i kemi lonë zavensat. Edhe unë jam abit për një moment se na nuk kishmi caktu qëfar zavensat ka lonë në të tha. I kom lonë djemë tha, qëndrimin edhe duka gjinë, i tha njonit të më zavensën mu e tjetëri zavensën ty. Ishte fillimi muajit korrik, një pjesë komandës të luftës, kaloj pjesë e Mudakovës, edhe pas një kohë vendosëm një grupë i luftarëve pe zonëve poshtë Suarekës me bërë një vizitë në pjesën e komanduse të Budakovës. Morëm rrëptimin për mes komandant Kumanovës, pas të vizitu më pikat e komandant Guri, më tutje vazhdum dhe undalëm pikrish në nishtë në komandën ku vepron të Gjema. Për mu nuk ishte takimi rastit se me Gjemën edhe qysh ma herët nifëshim edhe me rrëtimin e ti politik. Ishte një gëzim kur e pash në uniform se ishte pas shumë kohë dhe të të erë momente kur dilim në uniform. Edhe ajo gëzuku në pa edhe murë dhe shumë shokë të ti në përpimtarisë. Filloj me nejtë rekuë vendet se ku do të veprojnë, si do të veprojnë. Karakteristik ka të qenë një pik duke shku në drejtim të Grykës e Devetakës. Kishin vendos një pik me një guri lartë. Ishte e jashtë zakonshme, ishte e rapar që e kam po atë vend. Edhe kemi vazhdu rrugën dalë nga dalë me smalit edhe i vizitu nga ato pika. Me që kishim një aparat fotografik, vendosëm që ta kemi një kujtim që fatit nuk i dihen luft, edhe vendosëm të mirëm një foto pikrisht në rrugën e Grykës e Devetakës, foto që në mbet neve tjerve në kujtim të përjeqme. Qëndrimi ti në gjatë gjitha ti takimi, gjithmonë ishte në atë mendimin që do të përfundoj çdo gjë ashtu siç duhet përfundon. 1998, qafë e Durrës, ora 6:00. Artilleria rënde ushtrisë serbe hap zjarr të furishëm. Predat kundërajrore hidhen pamëshirshëm në lagjet e fshatit Greqes. Nuk vonon dhe bombardimi nis edhe në formën parabolike me mina hedhës të kalibrit të madh. Synohej bombardimi bazës kryesore të UÇK-s në zonë, shkolla e Llanishtit. Shpejtra alarmi në mesin e luftëtarëve të Lirisë.
Gjemaj Regja i rështoj burat e luftës. I ndarë në dy grupe. Njëri do të nisej për në Grajqevc, në mbështetje njësiteve të komandant Gurit që po luftonin heroikisht, dhe tjetri për demullim të topilës që të priti rruga që vinte nga shtimja. A i zgjodhi ta komandonte grupin e dytë. Filluan luftimet në qafë të Durrës në fshatin Grajqevc, ku komandant Guri zbashku me dy ushtarë erdhë të komandant Gjema dhe i kërkoj në dim për të dalë në ndim të të në qafë të Durrës, atë jo bëshin luftimet e ashpra. Komandant Gjema na bëri bashkë rreshtë të të si shpa hi o shtarë dhe na ta djem ju të cilët ishit në roje gjatë gjithë natës, ju duhet të pushoni një orë edhe të shkojmë në pjesën poshtë të lumi i fshatit Lanisht, një 6-7 ushtarë, edhe komandant Gurit, komandant Gjema, dhe e morëm rrugën bashkë me komandant Gjema dhe shkuam drejt fshatit, drejt e lumit të fshatit, ku kishëm pikën strategjike. Komandant Gjema më urdhëroi që të komandoja një sitin e parë për të shkuar në Grajqevc, kurse vetë vendosi të shkonte në një sitin tjetër të mulloj të Lanishtit. Kur kam rrit të rëshant nuk kalonua shumë dhe dikush ka orë dhe më ka thënë të gjithë ushtarët e togës së Lanishtit janë vrarë. Mes atij xhëmimi të madh bombardimesh, dikush nga të shtatët u kujtua të këndonte. Petrova, ne kemi pikën strategjike të cilët mos t'u anin se jemi më të fortë edhe më të qëndrueshëm se gjithata. Pa pritmas, mali përbri u shemb. Një gjëmim i madh çau tokën. Gjithçka u bë shurdhër. Të gjithë ushtarët e grupit u plandosën për dhe. Kur ra granata e parë, komandant Gjema arriti sallë të thoshte trimave të tij. E dëgjon komandant Gjema, pra mund Gjema, bini për tokë se tash vjen tjetra dhe mund na godas edhe ma keq. Në atë moment ka ra tjetra granat në shpatin tjetër të lumit, në onën tjetër, dhe rend granatat një pas njësh, në gjithë ushtarët ishim të paluar për tokë bashkë me komandant Gjema. Rruga me gur të bardh e Lanishtit u përgjak, të shtrirë betën Brahimi, Isa, Faiku, Islami, Hyzrim, Sabiti, pak në tutje, por rënd, edhe komandanti Gjemaji. Atë e kishte shpuar preda në gjoks, por nuk po jepej. Deshi të ngrihej, por si binit këmbët. Gjema e di që ka qohu kry për pjet edhe ka thonë a keni pështu krejt. Atër, onë dhe vajki kemi afru edhe kemi morë. Komandant Gjemen e kemi tërhik prej atyvit. Jemi pështet në stërmë tullës, aty ka ardhë një ushtarë, mërëna 5 minuta ka ardhë një ushtarë, me në marë. Me në akëshyrë, kush u plagosë. Atër, anë edhe Faike kena marë komandant Gjepën, e kena shtinë në kërë, edhe kena vazhdo rrugën për Budakovë. Budakovë në kanë thonë që këto nuk ka mundësi, se këto është vetëm ambulantë, do të me shku në Bozhalë. Atër kena shku, kena marrë rrugën e në njësë për Bozhol. Kemi shku në Bozhol, me ka dollë doktori Bishi, me ka marrë, me ka shtimë rëna. Edhe ka fillu me në kontrolu, me këshyrë plakët. Komandant Gjema kon i plakosëm, më thamë që jo kon shumë rënë. Por në një moment caktum, a e ka qohë kryrë për pjetë dhe ka thonë Glenë në mu se unë jam mirë, po këshërë mi shokë që shikam. Gjaku ja kishtë mbëlluar trupin, por Gjema nuk jepej. Kishtë halën e djemve të ti ushtarë. Kush ishte plagosur?
A kishte mbetur ndonjë për të vazhduar rrugën deri te mullinjtë të Topillës? Na ka urdhë një vetur me zhunë të madhe, në shpicit të madhe dhe me atë vetur e kanë sill xhemën të plagosur në rand. Ka pas plag pothuaj në gjithë trupin. Ishte e qartë se ai ka marrë plag shpuse në krahënorë që ja pengonin frymorrjen. Ja kishte dhimbje të mëdha të mëshme, por xhema si xhema që ka qenë shumë i durueshëm, asnjëherë nuk e komunit të bëhov. Edhe her pas herë interesoi qysh janë shokët. Jemi mundue bashkë me një doktorish, Fatime Kokollari, po të tjertë shumica për tyre kanë pas plagë trajtueshme edhe aty në spitalin në Shtarak Buzhales, nuk e kishin problem, por e kisha problemin më të madh të xhemës. Xhema i cili derisa ishim në ambulancën ushtarake në Budaku, po edhe më vonë në spitalin ushtarak të Buzhales, na kanë ndihmuar shumë me furnizim, me borna, me material tjetër sanitar të nevojshëm dhe atë ditë u ndjeva shumë ngushtë. Xhemaj Lurexha kishte marrë plagë në pothuajse çdo pjesë të trupit, por më e madhja ishte ajo e gjoksit. Doktori ishte shumë i shqetësuar për gjendjen e tij. Plaga që e shumë e thellë, kishte gjakdhëllje të brendshme, duhej urgjentisht një intervenim kirurgjik. Por, për ku të drejtovej i plagosur i komandant Xhemaj Lurexha, mundësia e vetme ishte të transportohej për në spitalin ushtarak të Bagarushës, nëse atje do të mund të operon të kirurgu Altin Hazrolli. Qëllimi im ishte që ai të arrim sa më shpejt në spitalin ushtarak të zonës, ku kishte edhe aparaturë, ngjeni, kishte edhe kuadër, ndoshta shpresa ime ishte që nëse arrim me kuadër të shpëtonte. Vendje të mëdha, Xhema i ndrydh të thellë diku në vete. Ishte mësuar që gjatë gjithë jetës ti mund të të gjitha dhimbjet. Por tani, ai ishte njëri me vetëdije të lartë, njëri që kishte kapërcyer shumë sprova të rënda jetësore. E dinte se plaga që kishte marrë mund të ishte edhe fund për jetën e tij. Por si bëhej vonë? Edhe nga shtrati i vdekjes, fytyra i ndrinte plot gaz e shpresë. 26 gusht 1998. Breshans, Spitali Ushtarak. Një ditë më parë, komandant Xhemaj Lurexha i ishte nënshtruar një operacioni kirurgjik, por plaga e madhe nuk po i mbyllej dorë. Gjakderdhja nuk po ndalej. E kishte kuptuar se po vdiste dhe pak orë para fundit i kërkoi një ushtari që ta gjenin diku në zonën e Gallushës shokun e hershëm të ilegales, Gafur Elçanin. Kam folë me mjekun Akim Hazrolli dhe kam kërku për tina që me ndihua e ta. Shëqor nga furë këtu, më thanë, përshë që farë kushtë e kemi, kjo është i plagosur rëndë. Ne në Prishtinë, apo diko tjetër, nuk kemi mundësi, me qëto mjetët që i kemi, do të mundohemi me shëllu. Aty kam po një qëndrim burnor, e një burri që nuk e ka gale as vdekjen, as plak të rënë, as dhejmë cilët i kishte, plak të kishte tjerë zakonshme në kranorë, sa që në moment të cërtume, ndihmojshin edhe kushëriri, edhe daja dhe gjithë personeli mjekësor për frymarrje që ta mbyllin një pjesë. U shkrive ku kishte sulmuar copa granatës edhe për me një frym e me bisedu. Është karakteristik që te i nërë të mënqesit kam nejtë aty. Se ma të i ke shpirti me nejtë në qatë. Pas luftës, vendosëmi lule në një shorë, eksistaron një fotografi, vendosëmi lule në shajnë respekti e ndërri për kanonën dhe krejt e shmërë tjerë. Unë kam emocionën, po, por mu janë normalë, ka qenë kanonën dhe janë në farë. Më 27 gusht në Papaz mbërriti lajmi për vdekjen e Xhemës. Për nënën, gruan dhe vëllezërit e Xhemës ishte ngushtues fakti se orët e fundit të jetës ai i kishte kaluar me dy nga shokët më të mirë të burgut e të luftës, me Gafur Elçanin dhe Ilaz Kadollin.
Shokët ja kishin mbyllur syt dhe e kishin varrosur në barrezat e dajve të ti në Nishor. Nama, e konohë të atë krejt, të atë mjetë e konohë në përgjatë ka po në të në përgjës. Dhe po kom shku në bërë përgjës, që atëm ka ka përgjë që po në lave, kina po, kina më zhigo, po. Pra kina po prenorë që kina posë të se lave. Të dashur shok, kërkoj nga ju që t'i mlidhni forcat për të luftuar deri në çlirimin e vendit. Kur i kemi rrokur armët, ne e kemi menduar edhe vdekjen. Nëse vritemi për liri, është nderi madh për ne. Çmimi më i lartë i lirisë është jeta jonë. Duhet ta japim jetën për lirinë e vendit. Duhet të bëhemi dëshmorë për vendin tonë. Sot kolonës së dëshmorëve dhe heronjve të Adheut ju shtua edhe një dëshmor, komandanti ynë, Gjemal Regja, lavdi jetës dhe luftës e ti. Ferrand, 13 qershor 1999. Drita e liris zbriti në tokën e Kosovës. Tani duhet gjetur dhe varrosur luftëtarët e mbetur në Fushbeteja. Vetëm pasi të varrosën shokët, pushkët e luftëtarëve pastrohen dhe varen në kulla. Një grupë ushtarës këpi qenë, e gjonë rrësën e vuën trupët e ti e vendosëm në arkivorët, edhe dulëm në rrugë për Ferrandë. Nuk e di pse e kom këthy kokën për i varët, edhe më dukës se varën beti i hapë. Nëna Hav u kishte thënë djembe të mos e mbyllnin atë varr në Nishor. E ruante për vete. Kishte dëshirë që kur të vdiste të shkrije në dhëun që e kishte larë me gjak i biri i saj luftëtar. Ky është tregimi për Gjemal Regjën, luftëtarin fjalpak, i cili deri në çastin e fundit besoi se pak kishte bërë për vendin e tij. Gjemal Regja la trashëgim shëmbëlltyrën më të mirë të njeriut luftëtar. Gjemal Regja ishte portreti më i plotësuar i luftëtarit të lirisë. Luftëtar që urtësin dhe heshtjen i shëndërojnë në armë të luftës.